Jo se një kënde të trashë. Jo, të rëndoj. Gati se mund t'i bi zilës në sekundë. Po e pash më një edhe në tjo në... Digjon, ne kena... O, le djona, gjuhu në shi. Ne kena shumë mirë. Nison. Po e kanë futë në të? Të kanë hedhë ashtu bilë. Të edhe të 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 Qa mu ne dhe është në thanë? Shiko, pishina është ngrotë, mos ke problem. Jo, mos e kom fare në problem. Ej, më duket se... E, po e patë mos të regoni, ja? Gërmo, tare, gërmo. Duket se, aha. Do është të shtetë akoma. Gjo, shqivit e vëndë, shqivit e vëndë, shqivit e leta, jo në fërëci, të vëndë leta, sa të shkomenja. Shqivit e të cipa të të Mos thoni që e po e patë, sa është dea. Fut-o! O, cu să iru, iru să nu te pun, iru! Endrik, te! Endrik, shift, Endrik, shift e këto që janë mot letër tu, anë ashtu. Kusha? Kusha, më shpërtim, të gjepë Jo, jo, ti, jo. Endrik, ati me... Jo, ti, jo, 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 O, se jo, do vatë, që janë brënda ta. Kusho? Shqipë, shqipë, grazi, shqipë, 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 Ej, nga sa veta jeni futi për grupë? Ja, ja, veç një dhe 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 Jo, jo, strategji ku shdojnë. Jo, jo, vetëm një dhe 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 Jo, jo, nuk e jo, Tanja. Pa për shumë se nuk e jo. Jo, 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 A, po sa të duen, ku njërë me qërë? Ja, së më delë, po njërë me qërë. Ka njo. Kusho? Më tjë dhe një, më tjë dhe dy, dhe është nuk është problem, po jo që... Po e lami njëri tjetë nga një. Ne, lami dhe pat me nga një, dhe që kjo është më betot. Jo, jo, është. O, jo, e më betot, dhe që kjo. O, jo, o, jo, o, jo, Futu kusho! Futu kusho! Potreqo! Potreqo kusho! Potreqo! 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 Nu, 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 nu,
dorë jo. Me ndjesim. Mënyrë kategorike me to. Ej, me dorë. Me dorë ishte ti i pari që shtyve, o Fatjon. Me dorë asnjë kam me një tjetër lotë. Jo, jo, me jo. Hapi me dorë. Fatjon, nuk është. Me dorë. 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 Me